Shtimi i numrit të makinave në qarkullim dhe sezoni i ngarkuar veror, ku turistët qarkullojnë në të gjithë vendin me mjete publike dhe sidomos me automjete me qira, ka nxitur aktivitetin e tregtisë me pakicë në tremujorin e tretë të vitit. Sipas të dhënave të publikuara nga Instat, indeksi i volumit të shitjeve në tregtimin me pakicë, i llogaritur bazuar në deflantimin e indeksit të shitjeve në vlerë, arriti 136.7, duke shënuar një rritje me 6% krahasuar me tremujorin e tretë të 2024-s. Ky tregues, i përshtatur sezonalisht, është rritur me 1.4% krahasuar me tremujorin paraardhës. Rritja ka qenë më e fortë në tregtimin e karburanteve. Instat njoftoi se në grupin tregti hidrokarbure në njësi tregtare të specializuara, volumi i shitjeve është rritur me 8.6% krahasuar me të njëjtin tremujor të vitit 2024, ndërsa në tregtin me pakicë, pa përfshirë tregtin me pakicë të hidrokarburave, volumi i shitjeve në tremujorin e tretë të 2025-s është rritur me 5.2% kundrejt tremujorit të tretë të vitit 2024. Sipas Instat, në ndryshimin vjetor, prej 6% në tremujorin e tretë 2025 ndaj tremujorit të tretë 2024, në tregtin me pakicë, grupet kanë kontribuar si më poshtë. Artikuj jo ushqimor në njësi tregtare të specializuara dhe jo të specializuara me 1.8 pikë. Grupi ushqime, pije e duhan në njësi tregtare jo të specializuara dhe të specializuara ka kontribuar me 1.8 pikë dhe grupi tregtime pakicë e hidrokarburave në njësi tregtare të specializuara me 2.4 pikë.